Me psihologun Petri Thaçi. Petri Thaçi, mirë se erdhët, shumë faleminderit. Mirë se erdhët, faleminderit juve. Mund të nisim bisedën duke ju referuar edhe deklarimit fundit të prindit të njërit prej të dyshuarve. Në bazë të gjendjes emocionale dhe shpirtërore të ti, çka mund të vrejmë konkretisht? Pa dyshim që vrejt një thyrje dhe shokim emocional një farforme pra për një skenë të papritur, sepse unë e kam cekur që shumë shpesh të vrasje me planifikim që bërojnë nga persona që din në jetën e përditshme të fshehen mirë aspektet emocionale dhe të agresionit të brendshëm të tyre, gjithnjë kanë me sjell një shokim dhe një befasi një farforme në rrethin e ngushtë familjar, po edhe në konstruktin madhgjend shoqëror, dhe padyshim kjo lën një frustrim, lën një frikë, lën një shije shumë të keqe, të hidhur për mundësinë që persona të tillë të përsëritën dhe neve na humbasin konceptin se kujt mund t'i besojmë, kujt mund mos i besojmë dhe çfarë mund t'jen rrethana që shtyn këto pra. Është kaq e thellë zotëri Thaçi saqë prindi i njërit prej të dyshuarve është në atë gjendje emocionale dhe shpirtërore saqë të deklaroj që për të djali i tij, nëse ka kryer këtë vepër, ai tashmë është i vdekur. Padyshim që po, realisht çdo person që qëndran brenda konstruktit normal të normave morale edhe normative të një shoqërie do bënte një reagim të tillë, dhe unë konsideroj që një reagim i tillë është një ndihmës në farforme për përjetimin dhe emocionet në këtë rrethon shumë problematike, shumë tragjike për familjen Liridonës dhe konsideroj që gjithë secili reagim njerëzor do të ishte i tillë në farforme. Prandaj po, pritej që të kishte një reagim të tillë nga ana familjare. Se do t'i kemi vetëm pas pak edhe në ekran, që t'kemi mundësi edhe ta analizojmë gjestet, veprimet edhe të bashortit të Liridonës, a ju pa i pranishëm në varrimin e Liridonës, mënyra se si komunikonte me njerëzit, një moment kur i pengon edhe prania e medjave e gjithto. Në qofse për një moment mund t'jemi apo ta analizojmë në aspektin emocional, çka mund të ketë ndjerë në i Murseli në ato momente, derisa po i pe lamtumira e fundit bashortës ti, një moment që ai paraprakisht mund të ketë ideuar, menduar dhe orkestruar gjithë planin e vrasjes së saj. Po që e ti, pra po thëmë, dukej me apatit të thellë emocionale, pra pa kur farloj shfaqe emocionale, pa kur farloj dhemshurie, një mpirje në kuptimin vetë planifikuar të mos zbulimit emocional, që